Përshëndetje Matrixa, kjo është video e re në TRP Matrix. Sot jam me... Reisin. Me mua, he budale. Sot jam me Reisin edhe Rumula Kres. O, sot kena me lu dy ekipe shqiptarve. One, shpesheni, qëto, e kom Rashicën. Rashica, 79, shumë i fort, bravo Rashica. Edhe, Reisi e ka... Zhegrova, te do që luin për kombëtarën e Kosovës, edhe plus Reisi e ka edhe një tjetër. Gjokën. E ka vlone, granet gjokës, te do t'jën ekipet forta. Mo kjo e ka pak ma të fort, edhe Rashica e ka shpejtësin shumë mëve. Rashica është i shpejt, është e vërtet këse. A më s'ko lidje, na kena me vazhdu. E kjo e ka për tjeri shumë të fort. A fër, dhe shpak dumi me mojtë, që të shto? Për mikrofon, që e nalë. E ke dorën? A më në shushte? Po, moj, moj. Po si ju, ka dalë, pret. Qëto? Qëto, po? Qëto, mirë. Apo nanini Matrixa, isha Allah e një tu nanini. Vazhdo në loja me. 1, 2, 3, Nesja, Rashica, ka tome. Ojte, po ishpecën zao. Vazhdojmë. One nuk jam edhe i fort. Pe pranoj qito. O te u mund që e ki ekipi shumë të fort. Që, o vesh vakres, pre tja je kom këto. O, mirë ki. E këtë tash. Bravo, se na pengojnë shumë atë lisa. Vazhdojnë. Loja, o ndo në vishë mos me... Aish. Nëse botë në i penali, qëllë dhe të më shëtu më zhegrove. Po, edhe o në Merashicën, edhe, opa, va. Ty vetë të qëtë me Rashicën, se ki të qëtë me lejtërore më të furtë në kepë. Aha, a është Rashicën më i furtë i po? Në kepë. Në kepë, o. Jo, më butë resë. Offside. 0-0 minuta e 5 në stadiumin e... Rashicë. Ja, këna mune edhe të tërëta. Prima? Jo, se të Zisra, se të Gjermani. Po, e vërtit. Do me thonë Rashicë ka qëtë. Të, ah, ma be, qka buna. Kundërsojnë nga Reisi. Zhegrova. Zhegrova ka topin. Zhegrova vazhdojnë. Ava. Sko ka i dopë Zhegrova. O, kjo i shpejtërës. Shpëton Rashica, kale Rashica, o be Rashica. E ka shti me brëllë për se beka me. O be Milot, be Milot. Vajzdon, kundërsojm, kushë të shkë, ju s'ko ka Rashica. Qa aji. A s'ke ofsajda, Rashica! Movre Fabe. Ma lëndo një. A u lëndua? Një lëndo për ma i një gjatë. Uë, që Rashica, tu shti me që greu. Ja, s'ke Rashica. Ferit për që... Kua më nga kemi, se të posha lejtorin të. Zhegrova ka tope. Pasan. A, rëzik. Për ekipin e Rashicës. Dhe për Eleortin. No. Shtum! Për tjene në furt. Jo pëse se kam. Jo pëse e ki. Jo pëse se kam. Rashica! Ngoj, jo të i furti, bra. Kros Rashica? Uff! Një kros nga Rashica, por nuk është gol. Karton verd për Nuri. Nuri Sahin. Sahin. Qa numri është Zhegrova? 30? A, rëzik! O, no, mo, po, është duhet i mo. Mo! Zhegrova! A kënë Zhegrova? Zhegrova, shënën! Qka ki me thonë për këtë gollë rësë? Gollë e bukur! E bukur, o plako, e bukur! Okej, e noja? Ja. E qova, mirë. E ka i qizu që ato, bravo. Mirë, se gjithin atu provu Matrixa me i qizu që të së përna bërë.
Teknologjia e ribin. Ai. Po vlor. Ka ave sot dop te kam ekipin. Ja më thua se ta në ekipin në ashtë. Na shau ne jam i dop. Unë jam i dop. Ka një herë vallon ekip kur u gjen asije. Edhe ka një korup online. Qysh po shtyjnë bë me brëllë? Dhe që për ju aflojnë ala. Po shtyllë! Parë brojti! Parë mundësie! Shtyllë! Gupë shpejt gje grëva. Shit! A kësë në në zonë? O! Jo, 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 jo. Nësë më konë të përëndër përëndër. A bre, ti shorë që e top gol ishë për në besoj, se e pota ke i kjo. Kuse pe këtë nësë, është më bërra pa pja. Mobe, si jam të dit me ljujt, ej. Bravo bre, bravo për tjeri. But he's got the ball. Well, you have to be brave, don't you? Diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping. Oh, man. He's not finding its target. How's his fish coming? Throw-in's given. Nice. Mikael Tashan. Rashica. Rashica. Going well. Can they square the game? Mo, pes mujta me kalua dhe që dhe. E dhe proba. Samueli Campo. Mo, sune marcia, lejtore. Teammate in support. Hajde Rashica. Skosan. Ja, lën na sta po. Faul bëke? Po be faul? Po be faul ke? Skevi sen broj lobi. A Rashica, u ka shpishku. Shkët. Mo be më nukë. Ah, mo, pjako, pjako. Bravo, Rashica. Për mu, për një dhe më reke? Zijatë e më në shlumë. Jo, be lefa shlumë. Që ta va. Që se më dhimëte. Kejti kom s'ka dalë, veç Rashicën që e kom të shpejt o burë. Qysh më më mërë ti veç ku më fërush. Kom, unë kom më t'i thuj që t'ash. Thash. Mo, Rashicën, i që grevo më më lindurë. Prima? A, një më lindurë. Verë, mirë, pështum, pështu Matrixa, pështu Matrixa, pështu Matrixa më stanin Matrixa. A i pësës për kresojnë, këtu të shumë, po të tyra. Që be tre vete në të marush Rashicën. Oa! Mo bre më Rashit! Hajde be ma mirë pishko me poshe grova o Rashita be Rashit! Njo me zerro kryt pjesa porë! Bazilli të këfituar. Tash tupit. Tash i ben tupit! Zhe grova si ben ma shumë tash. O thua? Kanë të anë nga është ona. Aaaa! O! Aji! Që ma tash? Po mabe se qërën që pëtë noli kërë që shetë! Shetë! Obre! Po, po, gjoka! Prima? Se që shqiptorën të dhonë, dhonë dhonë gjoka. Po gjoka. Bravo, okej, s'ko lidhe, shqiptorën. Se që shqiptorën të dhonë. Ta këshyrëm gollën. Peshte. Kërë kështu në kanal, jesh? Shëmë në shprejtë, gjoka. E gollën, e gollën. Okej, vazhdojmë pjesa e dy, 2-0. Hajde be Rashic, kemi besen të ty. Rashica. Qëke dhe va ure, Rashica? Po, e diresh. A i, haber. Shit.
Smo, zhigrova. U lodh zhigrova. Zhigrova gjithmonë. Bravo, Ben, minut. Well, the fans are not happy, and who them? Shocking performance so far. Let their standards slip, I'm afraid. All parts of their game are off today. Mo, yo, mo, boy, zotin. Ha, shtuba. Mo, yo, mo. Offside, penal. Penal. Me la shi, me shi grubel. Ko që murra? Hajde bre! Mbruje! Bravo! Mbrujta! Mbrujta! Pshtova Madriksa! Mbrujtja e penaltis! Nga Leorti! Bravo ben, bravo ben! Aha! Mo bre, ju me 3-0! Skolli, skolli, hajde, Rashid, gjuja ma mirë. Në prapë këtë moni në CEU, po se... 2-0. O bre... O në sensë njëm të buheq. Qëre? Kujna? Penalba? Penalba, ja. Unë e kom një karton të koqë, Matriksa. Kërës, bitch. Rashi që në gruja. Jo për i shkurt. Nesë, nuk i shkurt, bë. O! Fëgjë! Hec! Bravo, Rashita! Kosan. Hajde. Osaka. Mo bre pse? Pse o burr? Good use of advantage by the referee. E dita që kimi a gjuj qëtina. Nesë qëtina jo po qëtina. Res nuk e tumlo me prej topin o burr. Topin. Smuggled away. Hajde dhe Rashid. Pse bashkë atje? Abre, buona trikin. Më pënde u pa topin. Më bërë në tali topin, va qara shumë. Matriksa, i të regohë pa në fillem, një mi dopt. Mo. Bravo, Berashis. Pa, be! Ja ku më nisë më bu nërvëz, o burë. Kërës përdo me më bëmë në një gëmë, në këpëtë, o burë. Bravo, et! Më sani se hez të shëllë, qërë, më të bërë, më pashë. A u të gjithë një? Shëllë, be? Më bërë të bërë një. E s'ho bërë në fanë. Mo bre zërë! O burë nuk është okej. Okej. Mo bra. Mo bre zërë. Sans go. Në gojë marë të minutë me qëta ojë. Pa, besërë! O, pështumë. O, burë, resja, ke njësë më shku nërba. Resja, të blonë me prej këtu, pin. A, kërë në e kërë. Zbesoj! A kështu do nga e kështë një në mbërë të përtyve. O, mo! Shtin! Bravo! Bravo! Gol! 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 Gol, rese ku mjo, pa përshë e sojnë përtyve. Bravo, be! Bravo! Bravo! Shumë bërë një përtyve. A i gore, a mua pet nuk po upi bile qa qkeq. Prapë ko me hup. Mos tani në Matriksa,
Mo, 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 sun decidu ma ky. Mo. Mo, benon. Fabian Frey. Kuzmanovic. Ooh, hadde, shit. Hadde, hadde. Mo. Bravo. Ah, be poi. Son caini. Oh, shit. Ah, you son of a gun. It's opening up for me. Bravo. Really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps. Ed! The players are using this energy from the crowd. Cupi giù, Nadia! My mon! Oh, madonna. My mon! Fatti! Oh, per sfoguzzo hai permesso! Ciù! Ciù un gol! Gol snuti! Tavrov! Tavrov, klubi Tavrov, 2 minuta shtif. Mua, mua, mua! Oh, mua, dhe gol. Gol! Bravo! Gol! Vatri! Minuta shtis, Matrixa! Yes! Yes! Zhegrova assist! Zhegrova? Rashica! Bravo, Matrix! Bravo! Choose the Uxova! You me penola, me xe! Oh, shtu me Matrixa, oh Matrixa, bre! Ose me penola, Matrixa! Ose bona një kushe... Ka daj, ku Rashica, Rashica e diti, okej. Zhegru vaj sot... Zhegru vaj sot me pas më te... A e gotim? Gotim. Vazhdoj Matrixa. Okej, mirë Matrixa, mirë, pështu. Se thash më së tu incizu. Hajde. O, zbën a e rilë. Se zbën? Të Bravo. Bravo Matrixa. Një me zero. Bravo, bravo. Po këtë me nuk dime shëtë. Hajde Rashica. Hajde Rashica, hajde Rashica. Bravo, bravo Rashica. Kushe që kem? Hajde, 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 hajde. Bravo, bravo. Paj! Skolide. O Zhegrov vjen me vëmendje. Hajde Zhegrov, mbroje, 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 mbroje. Ai. Mira. Mos bëm me von. Jep, ja fitoj. Zhegrov ajo. Mos. Yes! Duk me von shkibatin për gjoga. Bravo. Hajde. Bëm me von. Hajde. O, be këtë më shëtu. Që kjo jopi t'i golla? Mo! Yes! O, ma... O, e hupi, jone. O, me cilën nuk karo. Mo! Yes! Yes! Mo, be Matrixa! Skolide dhe mra jopi. Po nesh dhe me u që atët. Jo, jo. Jo, jo. Jo, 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 jo. Ska gollë. Skogove! Jo, jo, jo! A, kogova, jo! A, do t'ket gol! Bravo! E mbrujta! Pavre! Yes! A, ma që shumë të dut! Yes! Ole, ole. Amo, e valojnë e ki me rëtupi që të vidura. Fito në ekipi Zhegrovës në penola. Ja, jo. Shumë mirë, ja kom këthyn minutat e fundit o në dy gola. Falinderit shumë që e këni këshirë këtë video. O, derin video në tjetër. Peace out. E.